Gjyqtarja e gjykatës së lartë Melinda Andrea, akuzuar për korrupsion, do të vijoj procesin në gjykim normal. 5 e gjyqtarëve që po shqyrtojnë këtë çështje ka refuzuar kërkesën për gjykim të shkurtuar, që do të sillte automatikisht dhe veçimin e dosjes për bashkëshortin e saj. Ndërkohë, prokuroria ka paraqitur dhe listën me 10 dëshmitar që duhet të paraqiten për të dëshmuar para tokave të Zeza, mes të cilëve dhe 2 gjyqtarë të kësaj gjykate, Artan Broci dhe Admir Thanza, të cilët rezultojnë të kenë qenë pjesë e trupës gjyqësore të procesit civil që është duke u hetuar. Gjithashtu për të pyetur, prokuroria kërkoi dhe një noter si dhe disa ndihmësa ligjor të gjykatës së lartë. Ndërsa avokatët kërkuan marrë në pyetje të oficerit të policisë gjyqësore që ka referuar i pari këtë vepër penale. Gjykata e lartë ka shtyrë seancën për të hënën ku do të shprehet në lidhje me dëshmitarët, por dhe me ndryshimin e masës për të pandehur në arrestuar Ilia Çabiri, sipas kërkesës së avokatit për shkak të gjendjes shëndetësore. Gjyqtarja e gjykatës së lartë u vunë në akuzë pas një hetimi të nisur nga prokuroria e krimeve të rënda, ku gjyqtarja akuzuese do të merrte 50.000 euro për të dhënë një vendim në favor të Ilia Çabirit dhe Eleni Linos.